me mirësit që ke bërë të donë të një botë të tërë. Sa shpita që të zove me shikimin e syve të tu, të semurit i dhe paqe, të varfrit që të si, të pashpresit, shpres të vuajtrit lumturi, fale pa kushte për kujdese dhe dashuri, ku kishte dhimbje dhe lën, gjithmonë në buzëqeshje u gjende aty. Ecësh shpejt, vetëm ecë, kur nuk do mundesh më të ecësh, vetëm ecë, kur nuk do mundesh më të vraposh, për do shkopin, por kur më su dalë. Që i kohë të lecosh, që i kohë të jëshmik, që i kohë të punosh, është burime në qurije, është rruga në turist, është qmimi suksesit, që i kohë të bësh mirësi, është qelë si parasit.